Shikues Stabotul News, ju përshëndes të gjithëve, mirë se vini në Newsour, unë jam Kassandra Pali, do të shohim së bashku të gjitha zhvillimet kryesore të deritanishme. Stuhia Kirjan që ka goditur vendin ton ka sjell era dhe rrebeshe shiu thuajse në të gjithë territorin, si pasojë tyre ka patur përmbytje në disa qytete, rëshqitje lartësh dhe bllokime të përkohshme rrugësh, si edhe ndërprerje të furnizimit me energji elektrike kryesisht në zona të thella rurale. Dëmtime rrugësh, rëshqitje dherësh dhe ndërprerjet e energjisë elektrike kanë lënë pas rreshtet e dendura të shiut, që përfshin vendin të Premten dhe të Shtunën. Gurët bllokuan segmentin që lidh Klosin me rrugën e Arbrit. Policia devijoi trafikun në segmentin e vjetër, ndërsa autoriteti rrugor po punon për pastrimin e rrugës së re. Rënja e inerteve detyroi kalimin vetëm në njërin krah dhe në bypassin e qafës së Murrizit. Në orët e para të mëngjesit, vërshimet e ujrave dëmtuan disa rrugë në fshatrat Xhibër, Murriz, Gurr, Klos, Trebisht e Gjoric. Bllokime të pjesshme pati dhe në segmentet që lidhin Kuksin me Peshkopin, Shishtavecin me Fusharzin, Bajramcurin me Valbonën e Lekbibajn me Tropojon. Për shkak të rreshjeve të dendura dhe stuhisë së erës, në disa fshatra në Kukës, Has dhe Tropoj, pati ndërprerje të energjisë elektrike. Grupet e OSHE-s po punojnë në linjat e dëmtuara, ashtu si dhe në qarkun e Fierit, në Elbasan, Cërrik dhe Peqin, ku energjia elektrike mungoi her pas here. Pa energji elektrike ndodhen banor në Konispol e Finiq, por dhe në disa fshatra të Korçës. Era e fort në Kolonjë dhe Korçë, rrëzoi çatitë disa banesave. Ndërsa në Tiranë, 100 pemë u rrëzuan, probleme pati dhe në Shkoz dhe pranë zonës e njohur si Pallati me Shigjeta. Këtë punës janë teren, dikush që merret me urat e bare, dikush që merret me të zeza, dikush që raporton, dikush që merret me procese verbale në familjet dhe në bizneset private, dëmtuar me qëllim që në bazë të ligjit që është në fuqi, këta njerëz të dëshpërblehen. E gjithë skuadra dhe gjithë ingranazhi është në punë. Në Vlorë, për shkak të dallgëzimit në det, lundrimi vjen të jetë i pezulluar. Dalja e lumit nga shtrati pranë kanionit të Langaricës në Gjirokastër bëri që 23 turistë nga Franca, Çekia dhe Polonia të qëndrojnë të bllokuar deri në orët e para të mëngjesit. Në Kukës, Korçë dhe Dibër, rreshjet e shiut i lan vendin natyrës të borës. Majat e maleve u zbardhën, ndërsa shtrëngatat u larguan thuajse nga i gjithë territori. E gjithë Europa është nën valën e stuhisë Kirjan, deri më tani fatkeqësisht numërohen 16 humbje jete si pasojë saj. Në shumë vende dëmet janë të konsiderueshme. Rëndohet bilanci i viktimave në Evropë nga stuhia Kirjan. Shiu i dendur dhe erat e forta në të gjithë Evropën perëndimore kanë shkaktuar 16 humbje jete. Në Italinë, fqinje, përmbytjet masive shkaktuan dëme të mëdha në teren. Zona që u godit më keq nga stuhia e fort ishte Toskana, ku guvernatori shpalli gjendje në jashtëzakonshme. 6 persona janë vrarë në këtë rajon, teksa autoritetet vendase paralajmërojnë se numri i viktimave mund të rritet, kjo pasi 3 qytetarë të kësaj zone raportohen si të zhdukur. Makinat u mbuluan thuajse totalisht nga uji pasi lumi Bisenzio doli nga shtrati, ndërsa njerëzit u ngjitën në çati për të shpëtuar përmbytjes. Shërbimet e shpëtimit në Itali morën qindra thirrje për incidente në të gjithë rajonin, për të ndihmuar shoferët të bllokuar në tunele të përmbytura ose të rrethuara për shkak të pemëve të rrëzuara mes erave të forta. Rreth 190 persona janë detyruar të largohen nga shtëpitë e tyre në qytetin historik të Firenzës. Kryeministra italiane Giorgia Meloni njoftoi një paketë fillestare të ndihmës shtetërore prej rreth 5.4 milion dollar për rajonin. Të paktën 3 persona u raportuan gjithashtu të vrarë në brigjet e Portugalisë të Premten pasi një varg me flamur danez u përmbys në ujrat e Santa Cruz në veri të Lisbonës. Në qytetin Belg të Gentit, një djalë 5 vjeçar ukrainas dhe një grua 64 vjeçare u vranë për shkak të rënjes së degëve të pemëve. Në Francë, një shofer kamioni mbeti i vrarë kur një pemë ra mbi të dhe zyrtarët lokal raportuan gjithashtu një vdekje të dytë në qytetin Le Havre. Rënja e pemëve shkaktoi vdekjen e një gruaje në qytetin spanjoll Madrid, një tjetër në jug të Holandës dhe një në Gjermani.
Mbetet në qeli një 30 vjeçari arrestuar në Tiranë për mashtrim përmes call centrave, mendim domi ishte shpallur në kërkim 2 vite më parë, ndërsa u vënë pranga para 2 ditësh. Sipas prokurorisë, grupi u ka marrë rreth 15 milion euro shtetasve të huaj përmes mashtrimit, duke i bindur që të investojnë në kriptovalutë. Gjykata e posaçme konfirmoi masën e arrestit me burg për mendim domin. I akuzuar si një nga bosët e call centerave që akuzohen se kanë përfituar miliona euro duke mashtruar shtetas të ndryshëm europian. Në seancë, 30 vjeçari domi ka qëndruar i heshtur, ndërsa avokati i tij Petrit Ismaili ka kërkuar një masë më të lehtë sigurie, gjë që u hodhposh nga togat e zeza. Mendim domi ra në prangat e bluve të Tiranës me 2 nëntor, pas informacioneve që kishin marrë se ai fshihej pikërisht në kryeqytet. Domi ishte shpallur në kërkim pasi gjykata e posaçme kishte caktuar në mungesë masën e sigurisë arrest me burg për veprat penale mashtrim kompjuterik, kryer në bashkëpunim në formën e grupit të strukturuar kriminal. Ky shtetas në bashkëpunim me disa të tjerë dyshohet se kanë mashtruar shtetas të huaj duke i bindur të investojnë në kriptovaluta shumë të ndryshme parash, të cilat më pas i kanë përvetësuar. Sipas për llogaritjeve nga prokuroria e posaçme, grupi ku domi bënte pjesë kishte arritur të merrte me anë të mashtrimit rreth 15 milion euro. Fillimisht emri i domit ra në rrjetën e prokurorisë së Tiranës në vitin 2022, por më pas dosja kaloi në SPAK për shkak të akuzave për grup të strukturuar kriminal. Një zjarr shpërtheu në një pikë karburanti në rrugën Bardhyl në kryeqytet. Shpërthimi ndodhi ndërsa një autobot po shkarkonte benzinë në depozitën e saj. Shoferi mjetit dhe menaxheri i karburantit janë lënduar. Autoboti mbërriti në pikën e karburantit rreth orës 13:30 të së shtunës për të furnizuar me benzinë depozitat e saj. ABC News mëson se depozita në ndeshme që do të mbushe me benzin, ndodhet ngjitur me një pompë furnizimi me gaz të lëngshëm. Si pas të dhënave paraprake të grupit hetimor, në momentin që shoferi autobotit Myrto Kadiu po punonte për të vendosur tubat e shkarkimit, ka pasur një shpërthim të valvulat të dhomës në ndeshme dhe përpasoj kanë shpërthyer edhe flakët. Ndonë se i plagosur, shoferi Myrto Kadiu ka hequr tubin e benzinës autobotit dhe ka tentuar të largoj automjetin nga pika karburantit, por për shkak të tronditjes dhe vendit të ngushtë, gomat autobotit kanë rënë në shkallët e një biznesi në tokë që ndodhet ngjitur me karburantin. Si pasojë shpërthimit mbeti lënduar dhe menaxheri i pikës së karburantit Miklovan Çollaku. Ai dhe shoferi autobotit sipas policisë u dërguan në spital. Në vendin e ngjarjes shkuan zjarr fiksi dhe policia shkencore, të cilët kanë mbledhur prova por edhe kanë sekuestruar kamerat e sigurisë për të përcaktuar shkaqjet e shpërthimit. Jemi në Balkan Update në ABC News, unë jam Linda Karadaku. Ivica Dačić ironizon njoftimin e Ministrisë së Jashtme të Kosovës që në listën ambasadave ka përfshirë edhe Republikën e Serbisë. Ministri i Jashtëm serb përgjigjet se përpara se të ketë një ambasadë në Beograd, Kosova duhet të hapë atë në Hën. Ndërsa i dërguari i posaçëm amerikan në Ballkan, Gabriel Escobar, deklaron se normalizimi i marrëdhënieve mes të dyja vendeve arrihet vetëm përmes zbatimit të marrëveshjeve. Ministri i Jashtëm serb Ivica Dačić ka deklaruar se Kosova do të duhet të hapë një ambasadë në Hën përpara se të ketë një mision diplomatik në Beograd. Kjo deklaratë e ministrit të Jashtëm serb erdhi pasi mediat lokale dhe rajonale pretenduan se faqja e Ministrisë së Jashtme të Kosovës përfshin Republikën e Serbisë në listën e saj të ambasadave. Për Ivica Dačić, kjo është një gënjeshtër që del gjithnjë në skem përpara se në Serbi të mbahen zgjedhje të reja. Beogradi dhe Prishtina kanë oficer ndërlidhës që nuk kanë një status diplomatik, zyrat e të cilve janë në misionet e Bashkimit Evropian në Kosovë dhe Serbi. Normalizimi i marrëdhënieve mes dy vendeve vijon të jetë në agjendën diplomatike të Washingtonit dhe Brukselit pas tensioneve të fundit në rajon. Bashkimi Evropian e bëri të qartë në takimet e fundit që kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti serb Aleksandar Vučić patën në Bruksel me zyrtarët e lartë të Unionit se duhet të ketë zbatim të menjëhershëm të marrëveshjeve të arritura deri më tani.
Këtë të premte, edhe i dërguar i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Ballkanin Perëndimor, Gabriel Escobar, deklaroi për zërin e Amerikës se me nënshkrim apo jo, marrëveshjet e arritura deri më tani janë ligjërisht detyruese për të dyja palët. Escobari konsideroi deklaratat e kryeministrit Albin Kurti dhe presidentit serb Vučić pas takimeve të fundit në Bruxelles si deklarata që nuk pasqyrojnë realitetin. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti tha se ishte Serbia ajo që nuk pranoi të nënshkruante, ndërsa presidenti serb Aleksandar Vučić e bëri të qartë se nuk do të pranoi asgjë që nënkupton njohjen de facto të Kosovës. Për zërin e Amerikës, Escobar komentoi edhe dorëheqjen e shefit të agjencisë serbe të zbulimit Aleksandar Vulin, për të cilin tha se ka qenë një figurë tejet destabilizuese në rajon, dhe për këtë fakt Washingtoni vuri sanksione ndaj tij. Lidhur me komentet e Aleksandar Vulin se ai dha dorëheqjen pasi Washingtoni dhe Bruxelli po e kërkonin një gjë të tillë si parakusht për të mos i vendosur sanksione Serbisë, Escobar tha se në Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk marrin vendime në emër të qeverisë serbe. Po ndiqni News Hour, një test i thjeshtë laboratorik mund të zbuloj jo vetëm një, por disa sëmundje. Mjekët thonë se si zbulimi i disa diagnozave mund të bëhet në blok, ashtu edhe kurimi tyre duhet bëhet nga një ekip mjekër specialist për sëmundjet përkatëse. Me një analizë të thjeshtë mund të perëndelosh disa sëmundje. Bëhet fjalë për probleme të veshkave, zemrës dhe diabetit. Shkaku, tregon mjeku nefrolog Myftar Barbulushi, mund të jetë i njëjtë, por dhe kurimi gjithashtu. Me një albumin në analizën e urinës, me një kreatinin që është një indeks i veshkës dhe me një glicemi, ti mund të perëndelosh një sër sëmundjesh. Me qëllim rritjen e jetëgjatësisë dhe uljen e kostove financiare, Shoqata Amerikane e Kardiologjisë apelon për trajtim në blok të sëmundjeve të zemrës, veshkave dhe diabetit. Ndoshta ajo që i çoi këtë shoqat që ti trajtoi në blok, nuk ishte vetëm fakti që të tre sëmundjet kanë faktor shkaktar të njëjtë, po thuajse të njëjtë, por fakti që mjekimi është i njëjtë. Në një studim të publikuar muajin e fundit, specialistët flasin për sindromin që prek të tre organet dhe ndryshon qasjen në mjekësi. CKM sindrom. Në gjuhën tonë, C-ja është kardiovaskular, K-ja është kidney, veshka, dhe metabolik sindrom është mbipesha, obeziteti dhe diabeti. David Sinclair, kandidat për Nobel, thotë që nëse shofim sëmundjet kardiovaskulare vetë, me gjithë miliardat që harxohet në Amerikë, për t'i trajtuar ata, nuk arrin të fitoj më shumë se 1.5 vite jetë, sepse smuri e edhe kur ndjeton problemet të zemrës, vdes nga problemet të organeve tjera. Por për të arritur në këtë mënyrë trajtimi, profesori nefrologjis Myftar Barbulushi thotë se duhet ndryshuar mendësia e mjekve dhe politik bërzve. Një diabetik nuk mund mjekohet vetëm nga endokrinologu. Duhet mjekohet së bashku në grup me kardiologun dhe me nefrologun. Në një individ mbi 60 vjeç është diku ke 4.3% shansi që ai të vdesi për 10 vjeçarin e që vjen. Nëse ai është me diabet, kjo shkon diku ke 5.66. Nëse ai është vetëm me veshka dhe jo me diabet, shkon 9.8%. Qose pastaj diabeti bashkohet bashkë me problemin e veshkave, atyre 6 herë më shumë ka mundësi që të vdesi. Dhe e dini nga vdes? Nga sëmundjet e zemrës. Sepse e lidhur fuqishëm zemra, veshka dhe diabeti, her pasere veshka përçon, jep sinjale dhe e vdekje prurse, veshka që vuan tek zemra. Dhe nëse ti e shef në një kiosk të vogël dhe e shef si probleme zemrë, ti nuk e parë shkakut. Nëse derivon mjekët kanë punuar se i cili në specialitetin e tyre, studimet e fundit po tregojnë se ka ardhur koha për ndryshim të filozofisë, bashkëpunimi shpëton jetë dhe ul shpenzimet në trajtim. Shkrimi i mjekut në recetë në jo pak raste është i pakuptueshëm, madje jo vetëm për pacientët, por edhe për farmacistët, të cilët mund të kenë vështirësi të gabojnë ilaçin që ka përshkruar mjeku. Farmacistët përveç kësaj kërkojnë që edhe përshkrimi i barnave të mos bëhet sipas emrit tregtar, por sipas atij molekular. Receta e lëshuar nga mjeku çon në gabim farmacistin. Kështu i ka ndodhur këtij zotrie në një prej farmacive të Sarandës. Shkak është bërë shkrimi i pakuptueshëm i barit. Ka marrë në Sarandë për shembull ilaçes, nuk e ledon dhe do të farmacisti. Unë e ledoj si vitamin B.
Unë duhet të mirë jam betasert për veshin e mezit. Si a bërë e pasta? Si a bërë e vajta vete ndruve, mora me hamëndje. I thash duha këtë farmacist. Kur bëhet një shkrim si këm dhe pulës, qa të bëjt? Raste e të tila janë më të ralla, por shpesh ajo që shkruar në recet nuk mjafton. Farmacisti është i detyruar të kërkoj informacion shtes nga pacienti. Nëse vua? Qa i la që i shkru se unë nuk e kuptoj? Qa vizite ku e vizituar, kush doktor të ka dhonë, me fjale ka e pare, më ka dhonë. Shqecimi ngrihet jo vetëm nga pacientët, por dhe nga farmacistët. Si pas presidente së urdrit të farmacistit, Diana Toma, kjo vjen jo vetëm nga shkrimi, por dhe nga përshkrimi i barit. E para ka të bëj me kaligrafin, në shumë raste të paqartë të paledzueshme, ndërsa e dyta me emrin që shkruhet ilaçi, atë tregtar dhe jo të molekulës. Emrat tregtar, jo që janë larmi në varësi të firmave të prodhimit, ndodh që mund t'i kesh shumë të ngjashëm. Mund të jetë një emër me një emër me ndryshimin e një zanoreje apo të një bashktingëlloreje dhe që në të shkruar ti ke vështirësinë të identifikuar dhe mund të kuptosh njërën për tjetrën. Mirë po, njëra për tjetrën nuk të çon tek e njëjta molekulë, të çon tek molekula të ndryshme për pasoj tek gabime në të mjekuar. Penalizohet pacienti, po penalizohet dhe profesionisti që i dha, pra farmacisti që i dha mjekimin. E të tëra këto vetëm nga mënyrat e të shkruarit të barit në recetë. Urdhri i farmacistit ka një kërkesë për Ministrinë e Shëndetësisë. E kemi diskutuar këtë si problem dhe në Këshillin Kombëtar të Urdhrit të Farmacistëve, që është organi më i lartë vendimarrës, me qëllimin që ne të ripërsërisnim kërkesën tonë të drejtuar në mënyrë periodike pranë Ministrisë së Shëndetësisë, që autoriteti i saj të ndikonte dhe të ushtrohej ndikimi për të shkruar barin me emrin generik, pra me molekulën e tij. Pasi është formë shumë herë më lehtësisht e evidentueshme se sa me emrat tregtar. Receta është dokument zyrtar me fuqi ligjore e sipas urdhrit të farmacistit duhet të ketë një rregullore për hartimin dhe më pas për përdorimin e saj. Ndalen për 3 orë bombardimet në Gaza pasi ushtria izraelite vendosi një pauzë të shkurtër humanitare për të lejuar kalimin e civilve nga veriu në jug të Ripit. Një ditë më parë Antony Blinken kërkoi në Tel Aviv që të mbrohen sa më shumë civilët në Gaza nga sulmet. Sekretari amerikan i Shtetit Antony Blinken zhvilloi këtë të shtunë takime me liderët arab në Jordani për të gjetur një zgjidhje diplomatike në lindjen e mesme, ku fokusi ishte një lufta mes Izraelit dhe grupit militant Hamas. Gjatë konferences për shtyp, Blinken theksoi se të gjithë liderët synojnë garantimin e paqes në rajon dhe perëndalimi i përhapjes. Liderët janë këtu duke ndarë të njëjtin interes themelor me një objektiv, të arrim paqen. Gjatë gjithë këtij konflikti, vendet në barë botën kanë luajtur një rol thelbësor në parandalimin e përhapjes së tij. Të gjithë ne kemi një interes të drejtë për drejtë në këtë. Zyrtari i lartë i Washingtonit tha se SBA është e fokusuar në lirimin e pengjeve, teksa thotë se Izraeli duhet të marrë çdo mas të mundshme për të parandaluar viktimat civile. Edhe për këtë Blinken kërkon pauzë humanitare. Shtetet e Bashkuara vazhdojnë të besojnë se vetmja rrugë e mundshme është një zgjidhje me dy shtete, me izraelitët dhe palestinezët, që kanë të drejtën legjitime për të qëndruar në një shtet të tyre, por ne nuk mund të kthehemi në status quo. Në ditë më parë Blinken ishte në Izrael me të njëjtën thirrje. Ushtria izraelite pranoi një pauzë humanitare. Forcat e mbrojtjes së Izraelit njoftuan lejimin e qarkullimit në një prej dy autostradave kryesore të Gazës, në mënyrë që banorët në veri të mund të ikin në jug të Ripit. Përmes një postimi në rrjetet sociale, ata sqaruan se ky aksi ishte i aksesueshëm për 3 orë. Referuar zyrtarëve në Gazën Veriore janë ende 400.000 njerëz. Izraeli po fokuson ofensivën e tij në këtë pjesë të enklavës dhe u ka kërkuar civilëve në zonë të lëvizin në jug. Ndërkohë pika kufitare e Rafah nuk ishte e hapur për të huajt apo personat me dy nënshtetësi.
Por pavarësisht se prej një muaj, konflikti në Gaza është në fokus të vëmendjes së Bashkimit Evropian dhe SBA-ve, Brukseli nuk harron Ukrainën. Presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen shkoi sërish në Kiev, ku takoi presidentin Volodymyr Zelensky për t'i konfirmuar mesazhin e vazhdimësisë së mbështetjes. Në një kohë kur vëmendja botërore po kthehet gjithnjëherë më shumë në lindjen e mesme, Kryetarja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen zhvilloi vizitën e saj të gjashtë në Ukrainë, që nga fillimi i luftës me Rusinë. Zyrtarja e lartë e Brukselit u takua me presidentin Volodymyr Zelensky, ku dhe vlerësoi luftën e palodhur të ukrainasve për të përballur me armikun. Këtë herë Ursula von der Leyen u ndal edhe te kontributi që kanë dhënë punonjësit e Kurudhës. Ukraine can be so proud. Që nga fillimi i luftës së agresionit të Rusisë kundër Ukrainës, ju keni punuar pa u lodhur në kushte kaq të vështira. Ju keni ndihmuar bashkëdhëtarët tuaj që të kërkojnë strehim në Bashkimin Evropian dhe të kthehen përsëri në shtëpi. Ju morët grurin dhe produktet jetike nga Ukraina dhe në botë, dhe ju rilidhni vendin tuaj dhe njerëzit e tij. Është e jashtëzakonshme. Mund ta dëshmoj sepse është hera e 6 që vi në Kiev me tren. Dhe duhet të them se ky tren është një legendë. Gjatë qëndrimit në Kiev, Ursula von der Leyen do të drejtohet përfaqësuesve të Parlamentit Ukrainës. Presidentja e Komisionit tha se ata do të diskutojnë për çështjet e zgjerimit të Bashkimit Evropian, ndihmën financiare dhe ushtarake për Ukrainën dhe përgatitjet për paketën e 12 të sankcioneve kundër Rusisë. Nepali është tronditur nga lëkundje të forta sismike, tërmeti ka shkaktuar të paktën 150 viktima në këtë vend dhe është ndjerë edhe në shtetet të tjera përreth. Të paktën 150 persona kanë vdekur dhe dhjetra të tjerë kanë mbetur të plagosur pas një tërmeti të fortë që goditi Nepalin. Tërmeti me magnitud 5.6 goditi perëndimin e vendit duke shkaktuar dëme të mëdha, shtëpitë u kthye në rënoja. Dridhjet e tokës janë ndjerë edhe në kryeqytetin e Nepalit, si dhe në vendet fshinj, përfshirë Indinë. Tre lëkundje të tjera u ndjen brenda një ore pas tërmetit, duke detyruar qindra njerëz të qëndrojnë në ambientet e jashtme. Forcat e sigurisë janë vendosur për të ndihmuar përpjekjet e shpëtimit për të gjetur sa më shumë të mbijetuar. Një zëdhënës i ushtrisë tha se mbi 100 njerëz janë plagosur dhe spitalet në zonat ku ka ndodhur tërmeti janë mbushur me të plagosur. Nepali ndodhet përgjatë Himalajave, ku ka shumë aktivitet sismik. Hëna duket se është më e moshuar se sa e kemi menduar deri tani. Një grup shkencëtarësh kanë zbuluar se sateliti i Tokës është 40 milion vite më i vjetër. Studimet janë kryer mbi një nga kristalet hënore të sjellën në Tokë nga astronautët në vitin 1972. Hëna është 40 milion vite më e vjetër se sa mendoj, duke bërë kështu që mosha e satelitit të Tokës të jetë 4.46 miliard vite. Është ky zbulim i shkencëtarëve që kanë studiuar një nga kristalet hënore që është sjellë në Tokë nga astronautët e misionit Apollo 17 në vitin 1972, misioni i fundit i drejtuar nga njerëzit në Ënë. Rezultatet e këtij studimi janë publikuar në revistën shkencore Geochemical Perspective Letters, ku është theksuar mosha e hënës duke patur parasysh rolin themelor të këtij sateliti në evolucionin e jetës në Tokë. Më shumë se 4 miliard vite më parë, kur sistemi ynë diellor ishte ende i ri dhe në rritje, ishte një objekt me madhësinë e planetit Mars që goditi planetin tonë dhe formoi hënën. Për të arritur në përfundimet e moshës së hënës, studiuesit kanë përdorur teknikën e quajtur tomografia e sondës atomike. Është pikërisht shpejtësia me të cilën lëvizin atomet që ka treguar se sa të rëndë janë ato dhe se nga përbëhen. Dhe pikërisht, kuptimi i përbërjes së saktë të këtyre kristaleve ka treguar saktësisht edhe kohën e formimit të Hënës. Sateliti natyror i Tokës, Hëna, është krijuar 4.46 miliard vite më parë. Kemi mbritur kështu në fund të News Hour, për më tepër lajme nga vendi, rajoni dhe bota mund t'i gjeni në webfaqen abcnews.al, për mund t'u na dëgjoni dhe në valët e radios ABC në frekuencën 105 FM. Bashkë ndajemi këtu, faleminderit për vëmendjen.